E kuadrojmë drejt për drejt intervistën e kryeministrit Hoti pas nënshkrimit të marrëveshjes. Faleminderit shumë për prezencën e juaj. Sapo nënshkrum marrëveshjen në shtetin e bashkë, marrëveshje që është hap I madh drejt normalizimit të plot të marrëdhënieve në mes të Kosovës dhe Serbisë, të cilat marrëdhënie do të normalizohen me njohje reciproke në mes të dy vendeve. Unë do të prezentoj para jush elementet kryesore të marrëveshjes, cilën besoj tani më veç e keni marrë. Një marrëveshje që besoj është historike, në kuptimin e rëndësisë që ka si hap drejt marrëveshjes finale, një marrëveshje në nënshkruar në shtëpinë e bardhë, nga cila shtëpi ka ndarë gjithmonë lajme vetëm të mira për Kosovën, në prezencë të presidentit Trump, edhe të administratës e ti në shtëpinë. Barë pas një pune të gjatë që është bërë me shqiptarën për sigurin kontarëve dhe me stafin tjetër të ambasadorin Krenin dhe me stafin tjetër të administratës prezidentit Trump bashkë me kabinetin që dritarë me përfaqësues të partive të koalicionit me ministrat, me ambasadorin në Washington, me komunitetin tonë shkëpqyshëm që I kemi në shtetet e bashkëpunëtore të Amerikës. Janë dy çështje kryesore, dy pika kryesore të kësaj marrëveshje, sepse siç e dini marrëveshja është për normalizim të marrëdhënieve ekonomike në mes të dy vendeve, si hapi I parë drejt normalizimit të plotë dhe njohjes reciproke në mes të dy vendeve. E para janë projektet e mëdha infrastrukturore, ashtu siç e kemi paralajmëruar para sa kohë, që përfshin autostradën Prishtinë-Merdare, që përfshin hekurudhën Prishtinë-Merdare, që përfshin studimin e fizibilitetit për hekurudhën që lidh Prishtinën me detin Adriatik. Edhe mbështetjet madhe financiare për tërmarrjet e vogla të mesme. Dhe gjithashtu investimet në energjetik përmes sjelljes së gazit në Prishtinë dhe ndërtimit të termocentralit me gaz edhe rrjetit shpërndarës të gazit në Kosovë. Gjitha këto marrëveshje kapin shumën mbi 1 miliard euro. Financa të ofruara në dispozicion nga MCC, nga DFC, nga Banka Export-Import e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ka zotim të qartë të presidentit Trump në administratës së tij se të gjitha këto projekte të fillojnë së zbatuari brenda një viti. Kjo është zotimi që kemi marrë nga administrata e presidentit Trump. Dhe dyta elementi I dytë qendësor I kësaj marrëveshje është njohja reciproke me shtetin e Izraelit. Unë sapo e kreva një telefonat me kryeministrin Netanyahu në prezencë të presidentit Trump dhe u dakordu, falendrova për gatishmërinë e shtetit Izraelit për ta njohur Kosovë, do të akordum që ne me njëherë të vendosim marrëdhënjet diplomatike në mes të dy vendeve. Dhe ne nuk do të vonojmë me këtë dëllim, sa po të kthehemi në Prishtinë, do të ndërmarrim gjitha veprimet të nevojshme që sa më parë Kosova të ketë ambasadën dhe stafin diplomatik të plotë, me kapacitet të plotë në shtetin e Izraelit. Mendoj që kjo është një lajm I jashtëzakonshëm për shtetin e Kosovës, pas më shumë se 2 vite apo 3 vite e një blokata në njohet e redhë, në konsolidimin e shtetësisë në kontuar në ajë në rrëtore, kjo mbështetje që vjen nga shtëpia bardhë është esenciale për rrëtimin tonë, aty ku e kemi vetë, në familjen e madhe euro-atlantike që është integrimin bëj antarësimin në kokëve, antarësimin në NATO dhe antarësimin dhe otë që të organisatat dërkontore. Të jënë dy qështjet kryesore të kësaj marrëveshje, sigurisht ka dhe elemente tjera të marrëveshjet se juve që keni marrë, si që është funksionalizimi I pikës kufitare në Merdar, ku vendosët I gjithë stafi I Kosovës, stafi doganor dhe policor
Kosovës edhe I Serbisë. Gatshmëria jo që të hyjmë në zonën mini Schengen që është promovu para një vjeti nga Shqipëria, Maqedonia e Veriut edhe nga Serbia. Madje njoja e diplomave dhe certifikatave që I lëshoi të dy vendet në institucionet e tyre në mënyrë qytetarë, ata që kryen arsimimin ose që kryen trajnimin të lëvizin më lirshëm sa për këtë punësimin e të dy vendet. Jemi pajtuar që të bëjmë një studim të fizibilitetit nga Departamenti për Energji I Shëmëlarë, të bëjmë një studim të fizibilitetit për liçenin e ujmarit, për mënyrën se si do të përdoret uji I këtij liçeni në të ardhmen, si burim mitje dhe si burim energjie. Vetëm kaq, kjo është e vërteta sa I përket kësaj çështje. Edhe ka çështje tjera brenda marrëveshjes që ne kemi marrë zotime në përputhje me politikat që I ka shëgaja, kanë shi rregullimet e tregut të zonë të telekomunikacionit, ose të drejtave religjioze, ose të drejtave të personave të caktuar në nivel botëror, në nivel të demokracive liberale, si që është edhe Kosova. Pra kënë çështjet kryesore, kemi marrë zotim gjithashtu, në është kërku, që gjatë për një vit, ne të pauzojmë në antarësim në organizata ndërkombëtare, jo për një ohë të rejë, por për antarësim në organizata ndërkombëtare. Dhe ka Serbia është obligu që për një vit të stopoj çfarë do kampanje për antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare dhe për një ohë të rejë të Kosovës. Dhe vetë një ohë sot nga Izraeli, besu që është shenjë e qartë e vendosmërisë së presidentit Trump edhe administratës e tij për të shumë përpara projektin final të konsolidimit të shtetësisë së Kosovës në familjen e madhe euro-atlantike. Për këto pikat kryesore të marrëveshjes, unë dëshiroj të falenderoj vërtet administratën e presidentit Trump, gjithë ata që kanë qenë përfshirë në këtë proces, antarët e kabinetit bashkëpunëtor, ambasadorët e komunitetit tonë për mbështetjen që na ka dhënë gjatë gjithë këtij procesi. Kam parasysh që gjatë këtyre ditëve dhe javëve nuk kemi qenë plotësisht hapur dhe transparent me kërkesë sigurisht të ambasadorit Grenë dhe të administratës këtu në shtëpinë e bardhë që të përmbyllët fillimisht marrëveshja dhe të mandej këtë marrëveshje të prezentojnë para shtëparve të Kosovë, në Serbia dhe në region. Unë kam pritë të më dha që këtu projekte, ashtu si kam të në gjithmonë, dhe të ndrojnë pejsajën ekonomik në Kosovë dhe në region, dhe jam I bindur projekti e Kurudës, I autostradës, e Kuruda pasaj që nxjerr në portin e Adriatikut, gazi që vjen nga Maqedonia e Veriut, do ta bëjmë Kosovën brenda 3-5 vite qendër kryesore ose hub, pjesën ku ndërlidhen gjitha llojet e infrastrukturave në nivel të regionit edhe për te mësaj. Duhet ta shohin këtë marrëveshje si hap të madh drejt finalizimit të marrëveshjes finale me njohje presidenti. Unë I falenderoj liderët e partive politike në Kosovë, presidentin e vendit dhe gjithë kryetarët e partive politike për mbështetjen që I kanë dhënë kësaj marrëveshje. Kjo marrëveshje nuk është vetëm e kësaj qeverie, është marrëveshje e popullit të Kosovës. Janë zotime të popullit të Kosovës, ka shi popullit amerikan, ka shi presidenti Trump edhe shtetet e bashkuara. Kryeministri, nëse ban... Apo të ndërra, nëse ban... Që, dhe fillon, bitmoni. Nëse, më falje. Patriotiku pas të vëndë. Po, falje, Adriatik më qënë. Jo, që vëndë. Po, të rëzhëm e me. Së problem. Kryeministri... Pra, a mund të nga të regoni a pasi në draftin e parë, kërkesa për Serbinë që ta njohë Kosovën, si që dim pra me njëherë pas pauzës së parë ose pas pjesës së parë nga Serbia, nga Ministri I Financave, duhet fase ne e kemi parë se na është kërkuar njohja, dhe e dyta, sa I përket një valoj moratoriumi, të cilin e përmban marrëveshja, për Serbia mos angazhohet në fushatën për njohje të Republikës së Kosovës, dhe Kosova të
pres një vit mos kërkoj të antarësimin e organizatë ndërkombëtare, cila mund të jetë penaltia ndaj Serbisë në qoftë se vazhdojnë fushatën për sinjorit të Republikës së Kosovës, kemi parë edhe më herët, se edhe pse kanë marrë zotime, kanë thënë se asnjë nuk do të zbrapsen nga kërkesa që Kosova mos e diskutojë si shtet. Sa I përket dhe njohjes nga Serbia, ju dini në çdo takim, unë nuk bisedoj për asgjë tjetër përveç se për njohjen e Serbisë. Insistimi jonë është që çdo veprim që bëjmë, çdo marrëveshje që e arrim, çdo bisedë këtu ose në Bruxelles, ose në qendra tjera, afrohemi më shumë drejt njohjes së Serbisë. Këtë mund të them, tash nuk mund të prezantoj para jush bisedat që kemi pasur me urtët edhe në shtëpinë e Bardhë me këtë çështje për draftin final. Juve që keni marë, po t'jeni sigur, kërkesa jo kryesore në çdo takim, në çdo bisedë është një një reciproke. Sa përket moratoriumit, është një zotim që ne kemi marë. Ne e dimë gjithashtu që pa mbështetje e shteteve të bashkuara të Amerikës, ne nuk mund të aplikojmë për antarësimin e organizatës. Dhe unë besoj që presidenti Trump edhe kjo administrator kanë instrumente të fuqishme në duar për ta detyruar Serbinë që të respektojë këtë marrëveshje. Kryeministër, marrëveshja e sotme a shpihet deri te njohja e Kosovës, dhe nëse po, a ka afat kohe? Dy, do të ja shpjegim më të plot për mini Schengenin Ballkanik. Çdo të thotë kjo? Besoj që për të parën edhe shpërgjigjen e fjalën jo të plotë mbi dhënë konferencën e hapur për media në shtëpinë e Bardhë në prezencë të presidentit Trump, të presidentit Serbisë edhe krejt të stafit të presidentit Trump. Që ne këtë marrëveshje e shohim si hap i madh drejt arritjes së marrëveshjes finale për normalizim të marrëdhënieve dhe njohje reciproke në mes të dy. Shtetet e Bashkuara na ka njohur si shtetë të pavarë. Jënë shtetet e bashkuara që sot ndikuar për shkak të mitësive që kanë me Izraelit, në mundësojnë njohin nga Izraelit. Dhe këtë marveshje, në është kërku që tyjnë pra këtë marveshje, si një shtetë i pavarë, të marim obligime për thelu bashkëpunimin ekonomik në region dhe të tëjtë. Sa për këtë mini shërkin, ju di një qëndrimi që kam pas personalisht dhe që kem pas edhe si parti politike, po dhe me gjërë në këtë qështje, ne besojmë që destinacioni ju në përfundimtar është integrimi në BE dhe liberalizimi i vizave, dhe nuk do të ndalemi për të punu çdo ditë me partnerët tanë në BE për siguruar liberalizimin e vizave. Na është kërkuar drejt nga presidenti Trump që të bëhemi pjesë e kësaj iniciative regionale për të kriju një zonë të lëvizjes së lirë të qytetarëve në regionet dhe këto e kemi pranë. Zotë Hoti, a disa nga pikat e marveshjes në shfaqen si deja vu, për shambull qështja e njohjes diplomave, qështja e bashkëpunimit kufitar në mërdare, etjera. Se na duhet me besu tash që kanë mu zbatun praktik këto marveshje, ose këto pikat marveshjes, për drejsa e këmë përvojnë me Bruxellin, që janë nënshku që sa vitë dhe nuk ka shku tutja asgja. Cila është garanca tash që na duhet me besu se këto marveshje kanë mu zbatu? Sëpse janë nënshkru në shtëpinë e madhë. Në besu kjo është garanca më madhe që kemi për zbatimin e në prezencë të presidentit ta. Kryeministri, a do të vendosin në Jeruzalem ambasadën, kur Kosovat ka marrëdhënie diplomatike me Izraelin dhe a keni bindur zotin Aradinaj për pikën e ujmanit, a rrezikohet qeveria jote? Për të parën po, ambasada do të vendosin në Jeruzalem së shpejti. Unë ka marrë edhe premtime të tjera nga kryeministri Netanyahu dhe besoj që shpejt do të konkretizojmë ato që një që sa më shpejt e funksionalizohet plotësisht ambasada jonë atje. Sa i përket deklarimit të zotit Aradinaj, sigurisht brenda koalicionit, brenda një shpinë, brenda një familje, gjithmonë ka, nuk po qujnë balafacimin, po konfrontimet argumenteve të ndryshme, por në fund jemi pajtu që ke marveqje të nënshkrohet dhe edhe zoti Aradinaj sa po përshëndetit këtë marveqje dhe që ndryshme. Meliza, a jeni pjesë e koalicionit qeverisës dhe nuk po eshuem pjesë e delegacionit, ka qenë edhe Selim Selimi, nuk po eshuem Selim Selimi pjesë të delegacionit, a është Alianza për Ardhmërinë e Kosovës pjesë e koalicionit qeverisës? Faleminderit për pyetjen Armand, vetë prezenca ime këtu dhe vetë çuditja e marrëveshjes
nga kryetaria Radina, po edhe nga gjithë ministri anëtar delegacionit, e konfirmon edhe njerë që jo vetëm që jemi, po kemi dhe kontribut të konsiderueshëm në përmisimin e kvalitetit të kësaj marrëveshje, sidomos në pikën e ujmanit, ku ne shohim se Kosova ka bërë zotime bilaterale, dy palëshe me Shqipërinë, dhe jo trilaterale me Serbinë. Ka pasur përpjekje që tjetë trilaterale? Kjo është një drejtim i ri, dhe një impuls i ri që janë që shtetësisë të Kosovës, po edhe prosperitetit ekonomik. Në draftin e kaluar ka qenë tri palëshe, që është jo ujmanit? Ka që të shabër. Kryeministrit, a do të ketë një rol kuvendi Kosovës, a do të ketë një rol kuvendi Kosovës, a do të prezantoni marrëveshjen në kuvend? Do të ketë një rol për ratifikim. Po. Sigurisht pa asnjë diskutim. Sa po të kthehem, mund të kërkoj që të raportoj edhe në kuvend, edhe tek liderët e partive politike, edhe para shoqërisë civile, edhe para gjithë marrëveshjes sot është bërë publike, që të keni në duart e juaja, është marrëveshje në interesin më të mirë të shtetit. A duhet të ketë ratifikim kuvend? Nuk është marrëveshje që kërkon ratifikim, janë zotime që kemi marrë ne si qeveri për çu përmara bashkëpunimin ekonomik të mbështetur edhe të garantuar nga shtetet e bashkuara. Cilat pika nuk u përfshin në marrëveshjen finale që keni propozuar? Nuk mund të diskutoj detajet, më kuptoni. Pritman, kjo është marrëveshja që kemi arritur, dhe besoj që kjo është më e mira që mund të ketë Kosova në këtë moment që po flasim, por duke bërë një progres më drejt finales tonë që është njohja reciproke. A është kjo optimalia, zotë kryeministër? Është optimalia dhe përfundimtari është marrëveshja finale ligjërisht e obligueshme për njohje reciproke mes së dy. Edhe unë besoj që shpejt po shkojmë në atë drejtim. Nëse mund të vi këtu kryeministër, prapë për shkak se ambasadori Grendel kishte thënë se do ta ndryshojmë marrëveshjen ekonomike në Washington, e pastaj procesi vazhdon në Bruksel. Ju përsëritë disa herë që finalja dhe optimalja është njohja reciproke mes Kosovës edhe Serbisë. Si do të zhvillohet tutje procesi? Do të ketë takime të tjera në Washington apo njohja tashmë do të kërkohet përmes bisedimeve në Bruksel? Ajo që është tepër e mirë dhe që mua më bën një besim është që ka një koordinim të plotë në mes të Washingtonit edhe qendrave kryesore në BE për të përmbyllur çështjen mes të Kosovës edhe Serbisë. Këto kemi në shkurtim marrëveshje për bashkëpunim ekonomik, me disa pika tjera që natyrë sigurisht politike, të hënën vazhdojnë në Bruksel në takime nivelit lartë për diskutu marrëveshjen finale, për diskutu pikat caktuar të marrëveshjes. A keni konfirmim edhe për njohje të tjera, siç ishte kjo e Izraelit, kryeministri? Faleminderit.